Në momentin që ka zjarrë vetëm kam gjuhë gruan, qohu unë ildi qohu se po merr flak shtëpia. Kishte marr fund gjithçka, ishte djeg gjithçka. A që plagosër jam shpirtëm, çdo gjë po i shoh ta fëmijët e mi, se kam vujt jashmase. Nuk kam ku më shko, më vra veten. Se di se çfarë Ora. kam tjetër, ma jam ashtë piklonë në zemës. Falenderoj të fundjava ndryshe që ka bërë shumë për ne. Se mund se nga pa një vesh pjetime ka ishtë bukur, ka ndryshu komplet. Shpjeri më bëha që me ngu shumë sa së më bësove. Sot ju ma plecu dëshiren, falenderoj shumë. Ju juve i herë jashtë masë shumë. Akoma kam përbesushme. Është akoma shpia ime kjo. Po me ndinë në tuj arrida dhe i tuj.